Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në dy debat në sfondin e një krize politike deri tani pas zgjidhje. Në datën 11 mars, pranë Gjykatës së Rrethit Gjyqësor Tiranë, u dorëzua kërkesa për regjistrimin e Lëvizjes Vetëvendosje në Shqipëri. Prania e kësaj lëvizje edhe në Shqipëri si parti politike është diskutuar edhe më herët duke ngjallur debat në opinionin publik. Por si do të përshtatet kjo lëvizje në realitetin shqiptar? Ku ndryshon politika në Shqipëri me atë në Kosovë? Përse kjo kërkesë për regjistrim pikërisht tani kur vendi është i përfshirë nga kriza politike, e cila duket e pakëthyeshme? Cilat janë qëllimet dhe si do të funksionojë lëvizja në Shqipëri? Si një parti politike, drejtuesit thonë që do të funksionojë si një OJQ dhe jo si parti politike. Por Lëvizja Vetëvendosje u krijua si organizatë e shoqërisë civile edhe në Kosovë dhe më pas u transformua në një parti politike jo pak të suksesshme në zgjedhjet e fundit duke marrë 27% të votave. Për të diskutuar çështjet e mësipërme, unë jam sot në studio me Zaimi nga Lëvizja Vetëvendosja dhe Benandonin, gazetar analist. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në atë debat. Ka qarkulluar një entuziazëm arbër në rrjet, në portale që Lëvizja Vetëvendosje po vjen në Shqipëri. Duket e mirëpritur, po vjen vërtet? Më pëlqen në entuziazmi dhe e mirëpresim edhe në entuziazmi. Ka pas shumë interesim, me thënë drejtën, edhe me mesazhe të ndryshme. Dhe sigurisht ky interesim ka qenë edhe më përpara, ne vazhdimisht kemi marrë kërkesa që të fillojmë një aktivitet në Shqipëri. Dhe prandaj kemi marrë këtë hap, mirë po nuk është për të zgjidhur krizën politike në Shqipëri, nuk është një dorë nga jashtë e cila futet për të zgjidhur krizën. Kjo do të regjistrohet, ky është procesi, është sqaruar tashmë edhe nga aktivistë tjerë. Do të regjistrohet si një organizatë jo fitimprurëse, sigurisht jo qeveritare, me statutin e një qendre, siç e njeh legjislacioni shqiptar. E kemi paraqitur kërkesën, tani presim përgjigjen nga Gjykata, sigurisht, besojmë që do të jetë përgjigje pozitive. Kjo qendër do të ketë misionin edhe që të kontaktojë me këta njerëz që po e kërkojnë vetëvendosjen, të afrohet më shumë me ta. Do të ketë misionin që të ngrejë vetëdijsimin për çështje të ndryshme, sa i përket politikave socialdemokratike, progresive dhe kombëtare në Shqipëri, dhe që të afrohen, le të themi, opinionet publike të Kosovës dhe të Shqipërisë të kenë edhe një lidhje tjetër për të afruar diskutimet për tema të ndryshme me interes të përbashkët publik. Ben, si të duket kjo lëvizje? Është në dy kahe. Një pjesë e ka marrë me shumë entuziazëm, po zakonisht njerëzit që marrin me entuziazëm në Shqipëri dhe zgënjejnë shpejt. Është një pjesë tjetër e cila po pret realisht hapat e vetëvendosjes. Unë personalisht jam nga njerëzit, besoj nga pak të parët që kam lidhje me Lëvizjen Vetëvendosje, kam qenë që në protestën e parë të tyre në Prishtinë, ka qenë një protest model, kushtet e të themi një problematike shumë të madhe politike, flitet për gati 10 vjetë shkuar ose diçka më tepër, shumë më tepër. Momentalisht nuk është se më ngjall të them ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Përveç aktit si qendër, unë besoj shumë tek të themi pa çka rezervave personale që kam tash për disa gjëra të vetëvendosjes. Më pëlqen shumë të them një pjesë e grupit të vetëvendosjes për idetë që mund sjellin ndërmjet rinisë, sepse rinia është ajo e cila përcjell, buston ide dhe i përcjell realitetet të reja. Në këtë vazhd shpresoj që vetëvendosja në kuadrin e kësaj qendre të sjellë një lloj flladhi, të themi mirëfilli politik në Shqipëri. Duhet dini që vetëvendosja, ndryshe nga shumë parti në Kosovë, pa çka problemeve që ka, është një parti që asnjëherë nuk e ka fshehur drejtimin ideologjik, është parti e të majtës në qendër, parti që vazhdimisht i ka nxjerr idetë e saj dhe që është munduar të paktën brenda spektrit politik kosovar t'i tregojë sa më qartë idetë e veta brenda ideologjisë. Shpresoj që në Shqipëri të bëj diçka të paktën me rinin. Nuk shpresoj që në Shqipëri, sepse ka dy regjistra në Shqipëri, të atyre që thonë që presim e kështu, po në fakt nuk presim. Shqipëri ka humbur shpresa komplet për asgjë nuk pritet nga asnjë forcë politike, sepse çdo forcë politike e identifikojnë me të keqen. Prandaj mua më duket zgjuarsi nga një anë e vetëvendosjes që këtë hap po një hap të parë nga analizorët. Një hap të parë, qendra, dhe në një farë mënyrë po shkëput pak të qendrën e gravitetit nga Kosova, që për hir të vërtetës në këto momente ka probleme.
në Kosovë. Duke marrë parasysh që njerëzit kanë humbur besimin tek partitë tradicionale këtu në Shqipëri, nuk do të ishte ky momenti përshtatshëm që ju të regjistroheshit si parti politike? Po, njerëzit e kanë humbur shpresën edhe kjo reflektohet edhe në trendin gjithnjë e në rritje të mërgjimit. Dhe sigurisht kjo është shqetësuese, jo vetëm në aspektin demografik, po edhe në aspektin demokratik, sepse ata që ikin shpeshherë janë të rinj, janë të arsimuar, janë në farë mënyre njerëzit me cilët do të duhet ndërtohej e tashme dhe ardhmja e vendit. Neve nuk kemi ardhur që t'ju kthejmë njerëzve shpresën, ne është një shkrim edhe i Albinit që thot njerëzve që kanë humbur shpresën nuk i duhet të thyer shpresa, po i duhet të thyer guximi. Ne nuk mund t'ju kthejmë shpresën njerëzve sepse kjo do të ishte të vazhdonim me trendin e një politike e cila sa herë vjen fushata del me slogane dhe me premtime që pastaj si mban kurrë. Neve duam që të kthejmë një parim bazë të politikës, organizim shoqëror, komunitar për të kërkuar të drejtat e tyre dhe interesat e tyre. Pra guximi për të kërkuar dhe për të arritur të mbrojnë interesat e tyre. Sa do t'ja dalim, kjo është një histori e cila do të zgjas pak, sigurisht. Ne jemi në Shqipëri, prej kur jemi krijuar në Kosovë, jemi dhe në Shqipëri, po tashmë jemi në Shqipëri edhe zyrtarisht, dhe do të jemi në Shqipëri sigurisht me një projekt afatgjatë. Nuk është një projekt si pas modelit të disa partive të vogla, nuk duhet i përmenda emrat, që janë regjistruar kryesisht para zgjedhjeve, pastaj kanë dështuar. Ne nuk duam të ndjekim atë model, sigurisht jemi këtu me një projekt afatgjatë që mendoj që do ta lërë gjurmën e vet. Një nga synimet tona për të vazhduar pak në atë drejtim që nisi Beni, është edhe që të ndryshohet gjuha politike. Gjuha politike nuk është vetëm gjuha partive, është gjuha e qytetarëve, është gjuha e demokracisë, është gjuha e medias, është gjuha e gjithë aktorëve. Gjuha politike duhet ndryshohet sepse karakterizohen nga dy gjëra në Shqipëri, sipërfaqësi edhe hipokrizi. Duhet jetë më e thellë, duhet jetë edhe më e sinqertë dhe më transparente. Ky do të jetë një mision i cili është ambicioz dhe nuk e di sa do t'ja dalim, po ne do të përpiqemi, ne do ta bëjmë tonën, të shohim. Mendoj që pritemi mirë, mendoj që do të varet nga puna jon, suksesi jon. Ne nuk do të përqendrohemi vetëm në punën në aspektin mediatik apo në aspektin e spektaklit që bëhet kryesisht në qendër të Tiranës, do përpiqemi të bëjmë një punë me komunitetet, edhe në fshatra, edhe në qytetet e tjera, po sigurisht edhe në Tiranë, edhe me aktor diplomatik, edhe me aktor politikës brendshme, sigurisht bashkëpunim edhe me mediat, do të përpiqemi që ta lëmë gjurmën tonë. Mund të quhet ky një hap drejt partisë politike, kjo regjistrimi që apo nuk ka lidhje nga ana? Regjistrimi i qendrës është nuk ka lidhje me partinë politike në sensin institucional. Kjo qendër do të vazhdojë të ekzistojë si qendër. Kjo nuk mund të shndërrohet në një gjë tjetër. Misioni i saj është i përcaktuar qartë në statutin e saj. Por mund të hap derën në vendimin tjetër. A do të zgjedh vetëvendosja aktivistët e saj në Shqipëri që të krijojnë një subjekt politik i cili garon për zgjedhje? Kjo mbetet të shihet nga interesi që do të hasim te qytetarët edhe nga rezultatet e punës tonë. Kjo nuk është një gjë që ne nuk dëshirojmë të ëndrrojmë me këmbë në ajër. Ne duam, domethënë, të jemi me këmbë tokë, të shohim çfarë po ndodh. Jemi optimist, por kjo varet nga puna jonë, varet nga këmbgulja jonë edhe varet edhe nga guximi që duhet të tregojmë bashkë me qytetarët. Por është në planet tuaja apo jo? Është një gjë që do ta konsiderojmë, nuk e mohoj si plan. Absolutisht. Themi përpara që ke disa rezerva, cilat janë këto rezerva në drejtim të Lëvizjes Vetëvendosje? Nëse duam të kapem mbas kështu. Jo, mua domethënë personalisht më ka bërë përshtypje. Nëse mund të ndaj. Jo, patjetër, absolutisht. Më ka bërë përshtypje në periudha të veçanta radikalizimi i jashtëzakonshëm i vetëvendosjes. Ka bërë përshtypje që njësoj si shumë parti të majta në një periudhë të caktuar, dhe sidomos në periudhën e fundit, ka humbur këtë pjesën e brendshme të strukturave, zgjedhjet të themi transparente, zgjedhjet bëhen patjetër. Do ta përsërisë. Zgjedhjet brenda vetes. Po, vetëvendosja për shkak të antarësisë së saj, të themi të kupolave të saj, njerëzve të cilët i ka jashtëzakonisht të përgatitur, ka ditur që ta kurojë imazhin. Por gjithsesi nuk ka shpëtuar dot nga imazhi i partive të tjera të majta, nuk dua ta krahasoj me partitë në Shqipëri, sepse Partia Socialiste ka vite që nuk i njeh zgjedhjet, Partia Demokratike diçka më ndryshe, dhe kur mungon kjo pjesë demokracie brendshme, mund të llogarisësh vetë si është demokracia e vendit. Po një gjë e tillë, një tendencë e tillë është parë dhe tek vetëvendosja.
Unë personalisht ndaj një farë mënyre frymën e disa individëve të saj, një frymë disi agresive, me frymën e veçantë të individëve të saj. Pëlqen shumë, për shembull, grupi i djemve që janë në Shqipëri, një pjesë, realisht kanë elaboruar ide edhe tema brenda diskursit politik, dhe përveç asaj që edhe kjo s'm ka pëlqyer që në disa momente u është dashur të përshtaten me regjistrin politik në Kosovë, që është njësoj rënd me Shqipërinë, gjithsesi kanë ditur të shpalosin ide. Por siç e thash, doja që Vetëvendosja, sepse është një parti e të rinjve, domethënë unë personalisht e identifikoj si parti e të rinjve, është një lloj shprese, pa çka se Albini thotë të kthehet kucimi, Vetëvendosja është parë gjithmonë si shpresë. Madje edhe këtë vjetrit në Kosovë, shikojshin djemt e ri, këta do ndryshojnë. Dhe doja të paktën që të themi funksionalizimi i strukturave të brendshme të ishte demokratik. Kjo ndarje që u bë dhe sidomos ikja e këtyre djemve që krijuan në PSD-n, kaloi me shumë problematika. Reagimi nga ana e partisë SMM ka qenë goxha i ashpër, që një farë mënyrë justifikohet me cinizmin e tyre, cinizmi i PSD-s është i dukshëm goxha, por gjithsesi unë i përmbajmë kësaj partia më është partia më. Ruan një lloj diskursi tjetër. Tani ju pyetët me të drejtë për ka qëllim apo jo Vetëvendosja të shndrohet në parti. Duket patjetër, unë dalloj edhe nga të faktën ligjërimi i kuruar i Arbrit që patjetër që Vetëvendosja shkon drejt asaj, por Vetëvendosja është një parti e zgjuar. Thot diçka, por nuk i thot të gjitha. Jo, gati i tha Arbri, vetëm që nuk mund të thot kaq. Kështu, Vetëvendosja po taron realisht publikun shqiptar, sepse është ndryshe perceptimi i njerëzve. Ne provojmë dhe në exit pollet që shqiptarët ndryshe thonë, ndryshe votojnë. Kjo është e tjera. Dhe është realisht kjo punë që do bëhet në terren për treguar ka vend për këtë forcë politike apo jo. Ndërkohë që është dhe shembulli, Arbri tha diçka interesante për paraardhësit që kanë provuar këto partitë e vogla që realisht nuk ja vlen të përmenden dhe janë shuajtur. Aleanca Kuqezi, ndoshta? Jo, Aleanca është tjetër një drejtim tjetër që bëri një zhurmë shumë të madhe dhe realisht nuk e votuan as antarët e saj. U duk sikur do të merrte shumë vota, por në fakt nuk mori. Ndërkohë që Vetëvendosja po fillon në një truall që është gati djerë. Dhe realisht për djemt e Vetëvendosjes, nuk do t'i quaj djemt, sepse shumica janë shumë më të rinj, ka realisht fush veprimi, po dhe fush reflektimi për idetë që mund të sjellen në Shqipëri. Në fakt, prova e parë e Vetëvendosjes është në Kosovë. Është përpara protestave, është partia që gjithmonë mban mbi supet protestat, ndërkohë që në Kosovë protestat duhet i mbante LDK-ja, të themi de jure, sepse ata pretendojnë që janë partia e parë, ata duhet i mbanin protestat. Ndërkohë që Vetëvendosja, të themi, është për protesta gjithmonë, por këtu dalloj pastaj atë pjesën e, të themi, taktike, ndoshta Arbër mund më korrigjoj për këtë. Ka qenë një moment që Vetëvendosja ka luftuar shumë për krah zotit Haradinaj dhe ka mbështetur shumë për taksën. Po gjithmonë me atë vetdijen që zoti Haradinaj do gjente forcën që të përballte realisht presidentin e vendit zoti Thaçi. Po kjo nuk ka ndodhur. Dhe tash realisht Vetëvendosja si duhet të ngrihet në një regjistër tjetër më të lartë për të kthyer prapë protestave, për treguar për post të tjerave dhe mbrojtjen e kufive. Ato kufi që me pakun e Atisarit, që janë vendosur me pakun e Atisarit, Vetëvendosja në fillim i ka kundërshtuar. Do thënë janë gjitha këto vija të themi që ndoshta nuk është vendi dhe koha për emisionin. Shkuam pak në Kosovë dhe unë do doja të rinim në Shqipëri dhe do doja të bëj edhe një pyetje tjetër. Mendon se do të gjej terren si e shikon? Mendon se do të gjej terren dhe për krahas? Unë besoj që po. Besoj që po, por ju thash dhe një herë, pasqyrimi i Vetëvendosjes në Shqipëri është me projekcionin nga Kosova. Sa më shumë Vetëvendosja të fitoj pikët që realisht ka humbur disi me ikjen e PSD-s, se nuk është gjë e vogël, kanë ikur gjithë ata njerëz që formuan një grup parlamentar. Atëherë, sa më fort jetë Vetëvendosja në Kosovë, sa imazh më të kuruar që të ketë,
aq më shumë për krahas do ketë në Shqipëri, sepse kanë zgjedhur dhe një slogan për integrimin, që është e jashtëzakonshme kjo, sepse i merr fushë terreni, i merr lëvizje socialiste për integrim dhe partive të tjera. Arber, përse kjo kërkesë pikërisht në këtë moment? Se menduat që? Kjo kërkesë ka kohë që diskutohet midis nesh, sepse siç thash ka pas shumë kërkesa vazhdimisht që të angazhohemi në Shqipëri. Është një moment, ju e përmendet të dy, është moment i dëshpërimit të madh publik. Po nga ana tjetër ju thoni që ne nuk duam të përfitojmë nga dëshpërimi. Nuk duam të përfitojmë nga dëshpërimi, po nuk duam të lënë dëshpërimin të bëhet fatal, si më thënë, edhe të bëhet i pamposhtshëm. Duam që të krijojmë një diskurs tjetër. Pavarësisht faktit që qeveritë e Kosovës dhe Shqipërisë takohen periodikisht kështu me radhë, bëjnë shqiponjat me duar etj. Premtimet edhe zotimet që marrin ato takimet përbashkëta nuk realizohen. Kur i pyet pse nuk realizohen, ja edhe në fajin tjetrës qeveri, asnjëra s'e merr pjesë në vetë fajit. Edhe shohim që janë diku 16 marrëveshje, janë 8 memorandume kështu me radhë. Para 3 muaj u tha që do të hiqet kufiri. Kufiri është ende aty, nuk është hequr, dogana domethënë. Dogana. Dhe si më thënë, është plot premtime të zbrasta, mirë po marrëdhënia në fakt nuk po përmirësohet apo nuk po kemi integrimin e Kosovës dhe Shqipërisë qoftë edhe në sferat caktuara, siç premtohet në mënyrë bombastike sa herë që ka zgjedhje apo kriza politike. Kështu që neve duam që të informojmë edhe publikun në Shqipëri, atë në Kosovë tashmë informojmë kështu me radhë për këtë situatë. Nga ana tjetër mendojmë që mund t'japim edhe shembull të organizimit demokratike dhe transparent. Me sa i njoh subjektet politike shqiptare, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe në vende të tjera, në Maqedoni, në Malzi, karakterizohen nga mungesa transparencës, qoftë organizimit brendshëm, qoftë të veprimeve, financimit, veprimet e ndryshme politike që bëjnë dhe vendimarrjen. Vetëvendosja vazhdimisht gjatë ekzistencës së saj në Kosovë si subjekt është lavdëruar edhe nga ndërkombëtarët, edhe nga monitoruesit të ndryshëm, si subjekti më transparent, qoftë në financat e saj, qoftë vendimarrjet e saj, qoftë në zbatimet e rregulloreve të brendshme dhe e ligjeve shtetërore. Për shembull, vetëvendosja çdo 3 muaj mban një këshill përgjithshëm, që është organi më demokratik, dhe po ashtu është një subjekt që ka qenë gjithmonë i hapur për njerëzit e rinj që vinë në të. Pra nuk është xheloz ndaj njerëzve që vinë, qofshin këta nga partitë tjera apo nga shoqëria civile kështu me radhë. Mbase dikush mund të thotë që është kritik që pikërisht kjo shkakton faktin që ata largohen lehtë pastaj. Dhe po mund të shpjegohet edhe kështu, megjithatë ne mendojmë që është më mirë të besojmë te njerëzit në fillim se sa të dyshojmë që në fillim të ta. Mendojmë që nuk është dyshimi pika fillestare kur i qasemi njerëzve. Sigurisht ai që na zgjen, pastaj e meriton dyshimin për më vonë, por gjithsesi kjo është mënyra se si ne e bëjmë politikën tonë. Edhe në Shqipëri ne duam që ta themelojmë këtë kulturë të besimit të transparencës. Si janë pozitat tuaja aktualisht në Kosovë? Pozitat tona në Kosovë, aktualisht, siç e tha dhe Beni, ne kemi filluar një fushatë e cila është kundër familjarizmit, korrupsionit, nepotizmit, që pak a shumë prej 20 viteve të pas luftës në Kosovë, po e degradojnë, po e degenerojnë shtetin, institucionet. Është kjo që quhet si termi i përgjithshëm kapja e shtetit, por realisht kohët e fundit kjo është bërë edhe një spektakël i shëmtuar nëpër media, ku ministrat dalin edhe thonë po do t'i punësojmë gjithë anëtarët e partisë time apo deputetët e kështu me radhë, në mënyrë që s'është as imazh i mirë për vendin jo, po është edhe një shtesë e dëshpërimit për qytetarët që shohin se si vjedhja tashmë po bëhet arrogante, po pohon që po unë jam vjedhje dhe ju s'keni ç'më bëni. E kemi nisur këtë fushat kundër hajnis që po i quajmë Kosovë, atje koalicioni i qeverisës quhet PAN, pra PDK AK dhe Nisma. Dhe ne po i quajmë pan hajnia, që është edhe pan në kuptimin gjithë hajnia, gjithë vjedhja. Në fakt unë kisha fjalën për pozitat tuaja si parti, domethënë dhe ndarjen apo rrjedhjet. Sondazhet na tregojnë si parti e dytë në rang vendi, por sondazhet janë bërë para nisjes së saj fushate. Kjo do të ndikojë mendoj pozitivisht? që kjo fushat ndikon në mobilizimin e aktivistëve dhe simpatizantëve të vendosjes në terren, edhe mendojmë që kjo fushat na nxjerr mirë para publikut Kosovës. Por ne nuk operojmë si forcë politike duke u bazuar shumë te sondazhet. Ne përgjithsisht bazohemi te puna jonë terren edhe tek diskutimi jonë për idetë që duam të shtyjmë përpara. Kur vinë zgjedhjet, pastaj bëhet e rëndësishme të flitet edhe për sondazhe, por sot ne po kërkojmë zgjedhje të reja, por datë zgjedhjesh ende nuk kemi, pra
Ato sondazhet kanë kuptim kur janë afër zgjedhjeve, përgjithsisht. Do të flasim për realitetin politik në Kosovë dhe në Shqipëri, ku ndryshojnë këto dyja me njëherë pas publicitetit. Jemi kthyer pra në studio me debatin. Ku ndryshon politika në Shqipëri me atë në Kosovë, të bërit politik theme? Nuk ka shumë ndryshime, po ka një ndryshim specifik. Për mendimin tim, Kosova ka një lloj emancipimi i cili vjen pikë pari nga një lloj monitorimi që i bën faktori huaj që është atje, por dhe nga një qasje që partitë kosovare kanë me exit pollet e huaja dhe me sondazhet e huaja ose kontaktet vazhdimisht huaja. Nuk është se një gjë e tillë mungon në Shqipëri, por partitë shqiptare në thonjza pretendojnë që janë të traditës, tradicionale, por në fakt janë të reja. Kultura demokratike në Shqipëri është pak më e re. Ish Federata realisht ka qenë një vend të represionit ndaj shqiptarëve, por të themi ka pasur një frym tjetër politike në kohë të caktuara dhe element politik të Kosovës në kohë të caktuara, pa çka shërbimit që kanë bërë Federatës, kanë pasur segmente shumë interesant demokratik. Shumë arbër mund të thotë disa element për ata janë realisht shumë interesant. Këtu janë dallimet. Tani, për sa i përket gjuhës, është pothuajse njëjtë. Domethënë është leksi gati njëjtë, kuptohet me ngjyresat dialektore dhe gjërat e tjera, por egrësia është e njëjtë dhe kjo lidhet me Homo Albanicus pak, që e ka shumë të vështirë që kur respekton një ideologji t'i përmbahet me gjithë të themi prerjen e vet. Por Shqipëria ka kaluar pak dhe po qëndron në vend, ndërsa shikoj që Kosova vazhdimisht ka të themi ka lëvizje interesante. Ndoshta është akoma tokë që ka nevojë të mbillet dhe në Kosovë punohet. Duket dëshpëruese kjo për realitetin shqiptar. Jo, nuk është më shumë, por nëse do kemi paralele me historinë shqiptare të periudhave ndërmjet dy luftrave botërore, kur kanë qenë qeverit, situata është pothuajse e njëjtë. Dhe atëherë ka pas politikanë të formuar shumë mirë, që kanë ardhur nga administratat tuaja potente, gjithsesi diskursin politik që bënin përveç disa elementeve ka qenë i dhimbshëm. Fati i madh ka qenë që në atë kohë kanë qenë vetëm dy parti, ashtu siç janë dhe tani. Gati. Në Kosovë spektri është më i madh. Dhe është të themi pak, duke qenë spektri më i madh, ka më shumë frymare. Vetëm diçka që në Kosovë ideologjin, siç e thashë në fillim të pyetjes tuaj, më shumë është koshjente Vetëvendosja, që është parti realisht socialdemokrate. Në Kosovë ka parti socialdemokrate, edhe kjo fraksioni që fraksion do të quajë që shkëput nga Vetëvendosja pretendon që është parti socialdemokrate, por realisht parti socialdemokrate në kushtet e reja, për fatin e madh tani Vetëvendosja është dhe të themi në shoqërinë e madhe të internacionale socialiste, Vetëvendosja i përmbahet shumë ideologjisë të kësaj. Hiq ato elementet të themi radikal që në disa momente kanë dëmtuar shumë, se socialdemokracia është pak të themi, është pak fine, është pak me latuar. Jo vetëm e latuar, po të themi edhe elaboron më mirë tema. Disa njerëz radikal që Vetëvendosja e kanë prishur pak të themi, këtë lloj imazhi. Nuk e di është dakord arbër me këtë. Unë mendoj që ujit e rrjedhshëm është përgjithsisht i kulluar dhe ujit e ndenjur është moçal. Kështu që mendoj që kjo është arsyeja pse Shqipëria në këtë moment është pak më ndryshe nga Kosova. Në aspektin e të paktën diskursit politik është nuk po duhet të quhet moçal, po le të mbetet si krahasim më shumë se sa si etiketim. Mendoj që duhet her pas here të ketë lëvizje edhe të ketë një riformatim të asaj që është, le të themi, qoftë edhe elita politike apo publike, por edhe populli mendoj që duhet jetë më aktiv. Çfarë ndodh në Kosovë, që është ndryshe nga Shqipëria, është që populli ka një trashëgimi të qenit aktiv edhe i organizuar. Në Shqipëri edhe si pasojë një reaksioni sigurisht të drejtë dhe të kuptueshëm
pas viteve 80, domethënë në 90-tat, njerëzit të shohin veten më lehtë dhe duhen mos si individ, më shumë se sa si komunitete të organizuara. Megjithatë mendoj që kjo ju ka kushtuar njerëzve në Shqipëri, se kur e sheh veten si individ, je dhe viktimë e lehtë pastaj, je pre e lehtë e çdo lloj gjahtari. Mendoj që sot duhet fillojnë njerëzit ta shohin veten nga pak si komunitete të organizuara. Jo në sensin e kolektiviteteve të imponuara dhe të sforcuara në shtete totalitare, por në sensin e kolektiviteteve të lira, asociimeve të lira në bazë të interesit, në bazë të identitetit, në bazë të klasës shoqërore kështu me radhë, si në vendet të ndryshme europiane apo të tjera të botës. Mendoj që kjo do të mund të ndodhë edhe në Shqipëri dhe do të duhet të ndodhë, në Kosovë është pak më mirë për shkak të lëvizjes. Sa i përket të çështjes të socialdemokracisë, ne mendojmë që socialdemokracia, e cila ka qenë në një trend rënës, për të thënë të drejtën, në shumë nga vendet e Evropës perëndimore dhe vendet tjera në vitet e fundit, duhet të rigjallërohet me një rikthim në vlerat e veta shoqërore. Kjo nënkupton një lloj radikalizmi, jo në sensin formal dhe të dukjes, të bërtitjes, atë ngritjes zërit e ku diun, sa i përket, më shumë duhet them, i përket ky radikalizëm një rikthimi tek rrënjët të vlerat e veta. Socialdemokracia jonë është socialdemokraci kombëtare, në shkuptim kombëtar, jo në kuptimin e përjashtimit të tjerëve apo luftës kundër tjerëve, por në kuptimin e kujdesit për komunitetin e atyre që jetojnë bashkë me shqiptarët dhe shqiptarëve sigurisht që janë këtu, pra edhe minoriteteve përfshirë. Ne jetojmë në një botë e cila funksionon si e ndarë në kombe dhe nuk mund të mos ta marrim parasysh këtë botë. Ne nuk mund të themi që ne nuk kujdesemi për kombin tonë. Jo, bota funksionon e ndarë në kombe, është universal koncepti kombit, ne duhet ta zhvillojmë kombin tonë që të mos mbetemi si vagoni fundit apo si të shkeluret në përkëmbur. Ky është koncepti jonë, mendoj që sa i përket forcës me të cilën neve flasim, kjo forcë ndoshta diku mund të jetë e tepruar, unë nuk mendoj që ne jemi të pagabueshëm se ku punohet gabohet, por mendoj që forca është e lidhur edhe me sinqeritetin me të cilën ne besojmë në këto ide që i themi. Domethënë shpesh pikërisht sinqeriteti të bën që të dukesh pak më i zellshëm, pak më i zellshëm se çdo të duhej në një skenë të caktuar. Megjithatë, mendoj që këto janë gjëra që nxirren dhe mësim prej tyre dhe përmirësohen gjithmonë në vazhdim të sipër. Por në Shqipëri nuk e shoh këtë shqetësim, sepse në Shqipëri çfarë është problemi është që përgjithsisht organizimet politike nuk e kanë hiç këtë zell dhe heqin dorë shumë shpejt me qëndrimet. Pra në vend se të janë radikale, janë përgjithsisht fluide, pa qëndrim, pa bosht korrizor. Çfarë është premtimi zgjedhor, menjëherë 2 muaj pas zgjedhjeve është i harruar dhe pikërisht e kundërta, 180 gradë më tutje, bëhet realiteti dhe këtë kemi parë me të gjitha qeveritë, me të gjitha partitë. Do të gjente të re në Shqipëri një parti me sfond nacionalist, themi modeli Aleancës Kuqezi, që nisi me shumë buj dhe në fakt në fund dështoi, dhe është e tillë edhe Vetëvendosja, është një parti nacionaliste. Vetëvendosjen e prish vetëm një element, që kur mendohen për elementet social-demokratik, në disa momente vendoset mbi kombin, ndërsa zakonisht social-demokracia është për kombin. Por, nga ana tjetër, nuk vendos dot shenja barasimit të Lëvizjes Vetëvendosje me lëvizjen për aleancën, për një arsye të vetme, që gjithmonë Vetëvendosja, gjatë gjithë kohës së ekzistencës së saj, po edhe në pak momente që ka pasur tagër, gjithmonë ka treguar një lloj përgjegjësie. Domethënë ka treguar përgjegjësi edhe kur ka ndërmarr akte radikale që kanë qenë disi të tepruar, asnjëherë nuk është fshehur. Ndërsa krejt ndryshe, Lëvizja Kuqezi ka qenë një lëvizje të themi shumë sipërfaqësore, shumë bubble, një fluck shumë e madhe, por që rezultoi që ishte pa themel. Pa themel sepse themelin zakonisht e jep kryesia dhe japin strukturat e partisë. Ndërkohë që Lëvizja Vetëvendosje ka një gjë interesante për sa i përket dhe arbëri e prekur me të drejtë, janë të gjitha gjërat që të dy qeveritë shqiptare respektive kanë lënë me një, që do të thotë është mungesa e tregut përbashkët që nuk e pengon askush. Domethënë jemi brenda të gjithë tagërit tonë që të bënim një treg të përbashkët dhe proceseve të integrimit. Madje unë do ishe që
Lëvizja Vetëvendosje të shkalonte shumë përpara për sa i përket këtij lloji tregu, është një treg i munguar dhe një treg i cili do vitalizonte rrugën e kombit, që është gati një rrugë e vdekur tani. Një gjë të tillë nuk mund ta bënte kur të themi lëvizja kuqezi për shkak sepse Aleanca Kuqezi për arsyen e vetme sepse ata u morën më shumë me slogane. Këtu ndryshon. Këta janë partia e veprimit, ndërsa partia e veprimit, ndërsa ata ishin partia e sloganeve. Dhe fasadës. Jo, ne kemi dhe shumë projekte tjera interesante. Kjo që do të bëjnë është një nga këto. Për shembull, qoftë edhe tregu bujqësor. Bujqësia e Kosovës dhe bujqësia e Shqipërisë janë komplementare. Aty është bujqësi kontinentale, një vend i ftohtë. Ne këtu kemi bujqësinë mezetare, agrumet e kështu me radhë. Shkoni shen në jug të Shqipërisë, i flakin portokajt dhe mandarinat se s'kan ku t'i shesin. Ndërkohë Kosova importon nga Greqia dhe nga Brazili portokaj. Pra, një treg i përbashkët do ndihmonte edhe prodhuesit. E njëjta është për energjinë. Edhe energjia është komplementare. Këtu prodhohet hidro, atje termo. Këtu prodhohet në verë, këtu prodhohet në dimër, atje prodhohet në verë, kështu me radhë. Energjia, më fal, është e kufizuar prej Serbisë. Po, megjithatë këtu premtohet vazhdimisht një lloj si për doganën, premtohet që do të aktivizohet larg përçuesi. Mirë, po nuk bëhet kjo punë. Unë mendoj që shqiptarët mund ta gjejnë rrugën për ta zgjidhur këtë punë. Serbia kushzon, dhe kjo është detyrë e politikanëve të Serbisë që të kushzojnë dhe të pengojnë, por detyra e politikanëve shqiptarë të Kosovës dhe Shqipërisë është të gjejnë rrugë dalje. Ne kemi miq në perëndim, të cilët nuk janë të dobët dhe po të jetë serioz, si më thon, projekti shqiptar gjendet rrugë dalje. Por arsye pse nuk gjendet rrugë dalje është edhe interesi korruptiv për kompanitë që importojnë energjinë nga Serbia në Shqipëri dhe në Kosovë, të cilat janë kompani private që tashmë janë edhe në gjyq prej kompanive tjera për shkak se shkelin edhe rregullat e prokurimit dhe të konkurrencës lirë kur bëhen tenderat për importimin e kështu me radhë. Pra këto janë procese që përfshihet edhe korrupsioni këtu për ta penguar integrimin. Ka dhe mënyra të tjera. Neve për shembull mendojmë që nuk mund të jetë vetëm rruga e kombit ajo që lidh Kosovën me Shqipërinë. Në kuptimin e asfaltit i cili tani po bëhet edhe me tarifë pagimi, por ne duhet të kemi dhe projekt zhvillimit të rrjetit e kurridorit përbashkët, i cili pastaj rritet dhe lidhet me rrjetin e kurridorit evropian. Gjitha vendet europiane lëvizin me tren. Ne kemi një rrugë e cila vazhdimisht edhe ajo nuk është e përfunduar. Ne jemi vetëm vend pa tren në fakt. Edhe ajo rrugë e cila është kjo rruga e kombit është e papërfunduar, vende po degeneron për shkak të mos mirëmbajtjes së kështu me radhë, tani po i vendoset dhe tarifa saj. Pra le të themi që ka projekte të ndryshme që mund të zhvilloheshin nga qeveritë të dyja vendeve, mirë po mbeten vetëm çështje retorike dhe nuk punohet për to. U fol që porti i Shëngjinit do të jepet Kosovës, edhe ajo nuk u zhvillua, porti i Shëngjinit është aty pa zhvilluar dhe nuk i është dhënë Kosovës. Pra flitet prej 10 vitesh tashmë kjo. Dhe nuk bëhet diçka konkrete për të përmirësuar. Ka një gjë shqetësuese që Vetëvendosja duhet të japi prova që duhet ta zgjidhë në Kosovë. Gjithmonë më shumë ka artikulime për krimin e identitetit. Së fundi ka artikuluar njeriu që ka bërë librin për atë, por në sens krejt tjetër, që Kosova nuk mund të jetë asnjëherë provincë e Shqipërisë. Asnjëherë në Shqipëri nuk mendohet që Kosova të ketë provincë. Domethënë Kosova është pjesë e Shqipërisë dhe kaq. Dhe ky lloj artikulimi është artikulimi jo thjesht i njeriu, besoj, i Zotit Kraje, që është njeri goxha, të themi, i përgatitur, por mendoj që përfshin dhe qarshën në Kosovë. Dhe kjo është një nga luftrat shumë të mëdha të vetëvendosjes. Një luftë të themi për të zhdukur këtë lloj mentaliteti. Ndërsa për sa i përket ekonomisë, ka një lloj të themi pa sinqeritetit të Shqipërisë ndaj Kosovës. Ka filluar nga zoti Berisha, që u pretendua Shëngjini do ishte porti i Kosovës. Shëngjini nuk është porti i Kosovës. Zoti Rama shkoi dhe diçka më shumë, tha në Durrës do jetë ngritur flamuri kosovar. Ja ku jemi? Nuk ndodhi. Nuk ndodhi. Është flamuri i Maqedonës në fakt. Në Durrës, po nuk është flamuri kosovar. Kush i pengon këto gjëra të ndodhin? Procedurat. Mendoj që mungon edhe vullneti, sepse tashmë kjo është përshkruar edhe nga studios ndryshëm edhe kemi të siguri kur e themi këtë, nuk është vetëm spekulim. Mënyra se si qeveriset me klientela, korrupsion, të ashtu i shuarit oligarkë që janë fenomeni Europës lindore, prej Rusisë e deri këtu te ne, janë biznesmen cilët janë kontakt të shkurtër, jashtëligjshëm me qeveritarët. Këta janë oligarkët. Këta e kontrollojnë në mënyrë si çiflik, le të themi këtë. Po ashtu edhe në Kosovë janë të tjerët që e kontrollojnë po ashtu, dhe interesat e tyre janë konkurrent
nuk janë bashkëpunues. Ne mendojmë që popullit i intereson në të dyja vendet bashkëpunimi, afrimi, integrimi edhe bashkimi. Kjo intereson qytetarëve të dyja vendeve. Mirë po, njerëzit që përfitojnë sigurisht janë më të fuqishëm se qytetarët sot për sot dhe ne duam që më të fuqishëm të bëhen qytetarët dhe interesat e qytetarëve. Sa i përket identitetit e tjera, unë nuk duhet të hyj në këtë çështje, por zgjidhjet gjenden kur do të gjesh zgjidhje. Ne mendojmë që ka mënyra të ndryshme që nga federata e konfederata e tjera, domethënë për të arritur të hidhen hapa drejt bashkimit. Nuk është të thonë që Kosova të bëhet provincë. Kosova po, është e vërtet, prodhon kulturë shumë, prodhon sport, prodhon ekonomi, prodhon siguri, prodhon politik, dhe për këtë arsye nuk mund të quhet provincë, për shkak se ka një, le të themi, ekzistencë të vetëm. Por kjo ekzistencë është brenda sferës të kombit shqiptar, dëshira për bashkim është e madhe në Kosovë, është dorëmuese në popullsi, siç është edhe në Shqipëri, dhe zgjidhjet për këtë mund të gjenden. Ata që thonë që nuk ka zgjidhje se nuk na lejojnë, janë njerëz që nuk duan të gjejnë zgjidhje. Modelet e federatave tashmë janë lëvruar nga studiues të ndryshëm. Politika mjafton të lexojë, të studiojë edhe të hedh hapa nëse ka vullnetin. Ne mendojmë që si forcë politike përfaqësojmë subjektin Kosovë që shtyn përpara këtë vullnet. Në Shqipëri ende nuk jemi subjekt politik, por kështu siç jemi me këtë format organizativ si qendër, ne të paktën do të shtyjmë përpara iden, do të mbështesim iden. Do të mbështesim ato iniciativa politike në forcat politike që ekzistojnë në Shqipëri, që shkojnë në favor të kësaj ideje, dhe do të kritikojmë ato që shkojnë kundër kësaj ideje. Nuk do ta kemi probleme personal me askënd, do të përpiqemi të flasim më shumë për idet se sa për personat. Duke marrë parasysh tezat e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë, do ta kishte bekimin e ndërkombëtarëve hyrja e vetëvendosjes në Shqipëri? Bekimi i parë është nga vetë shqiptarët. Ka një diçka që Arbëri di shumë mirë. Në një nga exit pollet e fundit, ajo përqindje shumë e madhe e kosovarëve që ka qenë gati 98% mbas luftës që ishte arsyeshme për bashkimin, tash i ka zbritur poshtë 50%. Është një kamban alarme realisht. Dhe për sa kohë përqindja të jetë mos të kaloj të themi prefiksin 4, tuajt janë krejt qetë për vetëvendosjen, për shqiptarët, për gjithë. Në momentet që shqiptarët do arrin ta kalojnë të paktën ke 70, dhe këtu shikohet që punrat e qeverisë, së zoti Thaçi më përpara të kryetarit të Lidhjes Demokratike, tash të zotit Haradinaj, në Shqipëri të zotit Berisha dhe të zotit Rama, kanë qenë krejtësisht pamjaftueshme. Dhe ti lexon realisht të projekcion e shikon tek numrat. Është një lloj si në ekonomi, gjithçka bëhet nga numrat. Për sa kohë shqiptarët t'i zbresin në këto nivele, bashkimi është gati pamundur, dhe edhe serbët janë gati të qetë për këtë lloj realiteti. Dhe prandaj të themi dhe vetëvendosja, për mendimin tim, po bëhet një shurmë jo e arsyeshme, për shkak sepse momentalisht ka ardhur si një qendër, gati si një qendër edukimi, themu, për shkak sepse shumë njerëz të vetëvendosjes janë shumë të prirur për lektoriume. Ndërkohë që realisht duhet kishim qef që të kishim qasje të tilla brenda identitetit tonë, sepse qasje të tilla shkojnë përtej ideologjisë, krijojnë frymë, krijojnë një lloj frymë kombëtare. Nuk duhet të ngatrojmë atë frymën që bën rilindasit dhe që shëmtoi zoti Rama, po të krijohet një frymë e re kombëtare, një frymë që do na ndihmojë të paktën të shikojmë me shpresë vendin tonë, të shikojmë me shpresë ekonominë tonë, dhe treqëmori të kemi një lloj shprese për një lloj filozofie të re kombëtare. Domethënë ka ardhur puna, shqiptarët nuk e thonë me dashuri që unë e dua Shqipërinë. Kupton, ky është shqetësimi i madh. Unë ju falenderoj që ishit në dy debat, nuk e dim se Arbri ka diçka për të shtuar në fund, jemi në fund. Dua që mos mbyllet me dëshpërim kjo punë, është vërtet që situata është e rëndë, mirë po mendoj që kështu, njerëzit nuk jetojnë me fjalë bosh, as në Kosovë as në Shqipëri. Për sa kohë që temat, të cilat janë pozitive, qoftë edhe tema bashkimit kombëtar apo të zhvillimit apo të integrimit evropian, i çojnë përpara njerëz të cilët janë të korruptuar, mashtrues dhe njerëz që nuk kanë punuar kurrë dhe nuk do të punojnë kurrë për këto tema, atëherë njerëzit ka gjasa të krijojnë aversion edhe ndaj temave. Sot në Shqipëri për shembull unë shoh shumë njerëz që nuk duan të dëgjojnë më as për Bashkimin Evropian as për asgjë.
Pse? Sepse dëgjon që Bashkimin Evropian ja përmendin disa politikan palaço. Do të thonë, çështja është t'i shpëtojmë temat nga njerëzit pa integritet. Temat dhe idet kanë integritetin e vet. Ato jetojnë pavarësisht njerëzve që instrumentalizojnë ato. Unë mendoj që ne do të punojmë në këtë drejtim. Fundi a fundit, nëse qenë kanë sondazhet keq, le të na lejojnë të bëjmë referendumin edhe ta shohim si dalin sondazhet. Pse jo? Faleminderit për që ishit në program. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, të rikthehemi nesër në orën 18:00. Miru takofshi. Unë jam Juli Krisafi. Për të parë të gjitha videot e debatit, klikoni subscribe.